this is gonna be fun. I get to show him. This is interesting. Papa, come on. Dashurinë jetë stane. Rrit atje. Çum gallzu. Ah, po, po. Sa e poshtë. Po as për Albin tha nuk e lej tha. As për Lumin, as për Albin. As për Albin. Nëse duhet me zgjedh tha, nuk kam për zgjedh asnjë. Po, mos mas unë më martu me të. Albin. Jo, me. Jo, me. Albin. Po nort me dal çat pjes. Mos e shit. Po do të më shikoj finalen, nëse don. Kit banort. E dona banort ka thon vllai mam. Më shikoj loj. Dilni krejt çat pjes. Mos mi bllokoj kamera. Po do të shumë atë. Çto? Gjithë edhe u? Po. Pretni, le të vinë edhe Buci edhe Trisha. Jo, ata nuk vinë, nuk marrin. Po, po, vinë. Po, ata nuk marrin pjesë. Po, po, se më thanë, mu që morin pjesë. O, ka me fillu ato me knu, qyqja. Ato më marroni ju, a? Shikë të tre, si kalamajt. Jo, o, pjesë! O, pjesë! Ej, ty ju, ta, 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 që të zvan, anë tjetër dhët. Audrey. Anë. Veç moni... Jo, jo, s'ka lidhe. Më se pengar një ljë lutna. Se është qështje e finales. E këshymi me vëmendje dhe vazhdojmë. Ok, love you, Mal, you are ready. Të fiton maj mirë. Suksese. Ajde. Ajde, Albi. Zi ma shumë. Ja sat mua. Katër minutëshin e fundit lënë me xhutopa. E mui, më sanim. Ajde,
Që kë ka hi? Mos u shkalbin, Azan. Azem, jenë vizë, Azem. Ha? Ai të lume, jepi deri ke 5 minutë. Fëllim ka hive, shtadine. Që dalë kanë këtë, ej? Që s'ke dalë kanë? S'ke kam rejshë a mirë? Bim! Ej, që kam rejshë është në regullë, ta dini. Ej, që kam rejshë është? Që është tërma që kemë rejtë. Hajde Azem, hajde, që më shumë dalë kanë të u pak, hej. Qysh... Këtë të u pak, dalë kanë. Shumë tupa në mdaka në e, që kjo mrejë së është nërmaj, të adinit. Yeah.
Okej, Azem. Okej, Azem. Që me mrejsh a jam që shumë i gjuj ka topat jashtë? Da. Që? Që është tërmal. Më fali, umro kjo. Më fali, e se më thuj kjo. Shumë i gjuj ka këtë mrejsh a jashtë. Shumë a këtë shumë. Shumë a këtë mrejsh. Hajde. Te piace il cerchio. Bravo. Bravo. Kuzoi, more kuzoi. Guzaj, edhe tremi që i kam... Ani da, ani, ani, ka dal. Kuj kam qëta? Së është normal. A i e ka shkel më të vërë më gjithë. Ma kanë qitë. Edhe a i dhe lume. E ka shkel shumë. Azem. Urdhna vllaj madh. Ena? Ena, vllaj madh, vllaj madh. Jumi. Azan. Ja, shpejt. Vaj. Këtë me qitë këtë upat jashtë, këtë ma ingusht, këtë ref... një gjuj ke jashtë. Unë i qilë është, amë gjusht... Po dhe mu! Po dhe mu, amë ma gjanë e keni, qëre ma gjanë, që këshyre të one? Njësoj janë, zëma. Në është a kjo ma ullet të diqka. Së shtërmaj, është a 25 që e janë e këtë ma ingusht të konë, një qitë këtë upat këtë jashtë. Okej. Okay. Okej, okay, po s'ka nevoj, ojbi fitën. S'ka nevoj, mi njema. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 24, 25, 26, kongrec, Elbi! 28, 29, fazasa, 30, 31, 72, 73, 74, 34, 35, 36, 37, 35, 39, 40. Lave malë, 50% o pak si shumë. 33, 34, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56. Sëse kam shkella si herë mëra. Well done, well done. Ej, shtë është normal, vare që të kushim o konë? Ja, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 26, 25, 20, 22, 22, 22, 22, 22, 22, 22, 2, 4, 6, 8, 50, 2, 4, 6, 8, 60, 2, 4, 6, 8, 70, 2, 4, 6, 8, 80, 2,
4, 6. 7, 6. 6, 7, 9, 10. 10, 10, 10, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157
Zezës. Faleminderit për Zaza. Faleminderit vaj mosh. Albi is kapitano. Faleminderit. Ja. Ta kena mirë.